Fëmijëria konsiderohet si periudha më e bukur e jetës, ose të paktën këtë jemi mësuar të dëgjojmë shpesh. Dhe gjatë jetës sonë priremi të kujtojmë momentet më të veçanta që kemi kaluar, të qeshurat me moshatarë, lojrat e shumta dhe sa e sa shumë histori të ndryshme. Sot gjithmonë më shumë shikojmë fëmijë që nuk u mungon asgjë. Janë të edukuar, të arsimuar, e me gjithë të mirat, por në fakt nuk ndodh gjithmonë kështu. Ka edhe një pjesë të dhimbshme, ka edhe një realitet të shumtuar me të cilin për fat të keq përballemi çdo ditë. Bëhet fjalë për fëmijët, por për ata që i shikojmë në rrugë, duke zgjatur dorën për të përfituar ndonjë të holl. E ishin të shumtë në raste me nuk marrin asgjë, përveç përbuzjes apo komenteve të papërshtatshme nga qytetarët. Sa keq. Po si ndihen ata? E keni pyetur ndonjëherë veten? Po pse vazhdojnë të jenë akoma aty? Del çdo ditë këtu për të kërkuar lekë të makinës? Po. Po sa lekë merr në ditë për shembull? Una? 5000 lekë. Kush të jep më shumë? Burrat apo gratë japin më shumë lekë këtu? Burra na jepni 100 lekë, 200 lekë sa japin. Te makinat merr më shumë apo tek njerëzit që kalojnë? Ke makina. Po ti del këtu për lek, për të kërkuar lek? Po. Me kë ke dal ti? E. Po, i ke marr leje mamit ti që ardhu ku? I ke marr leje mamit? Po. Del bashkë me mamin apo jo? Po. Kjo. Po mami del çdo ditë me ju për kërkuar lek këtu? Po. Po tjetër me çfarë merret mami? Me tjetër? Na blen buk, hajm. Ju dalin lekët që mblidhni këtu çdo ditë? Po. Po, dilin në rrugë të tjera ju përveç se këtu te kjo rruga? Ja. Vetëm këtu? Po. Delti çdo ditë këtu te kjo rruga? Nga jerë, me raste. Po. Rrugë të tjera ku ti vete që del? A, ne. Atje ku kam shumë njerëz vete? Po. Ku, kush t'japin më shumë lek? Të makinat. Të makinat apo kalimtarët, njerëzit rrugës? Të makinat. Kush t'japin më shumë, zotrinjt apo zonjat? Zotrinjt. Zotrinjt japin më shumë lek. Po, ke vajtur në një në shkollë ti? Ja. Po pse? Nuk e du shkolla. Po pse? Pse nuk pëlqen shkolla? Nuk më pëlqen. Po mirë, ti se ke provuar asnjëherë, për shkak nuk pëlqen ty të lexoje libra ose të shkoje me shoqet e tua, të mësoje? Ja. Po prindrit nuk thon asnjëherë që të vesh në shkollë? Po çfarë thon, thuaj? Mami thot ik shkollën nuk do. Dhe më thënë, mami do që ti të vesh në shkollë? Po. Del vetëm gjithmonë? Po, me motrën. Me motrën. Sa lek, për shkak ke marr? Sa lek ke marr deri tani? Asi lek. Po pse s'ka dhënë asnjë? Sa ke, sa orë ke sot që ke dal? Kam dal 108. Dhe që orë do rrish? 104. Do rrish vetëm, nuk e frik për shkak se mos e do rri me shtypt... motrën. Do rrish me motrën, po nuk e frik ti për shkak se janë gjithë këto makina që ne i kemi këtu, se mos të shtyp ndonjë makinë. Nuk është e rrezikshme? Ja. Po pse mua më duket shumë e vështirë që ti të dalësh 9 vjeçë, që ti jetë të dalësh çdo ditë dhe kalosh te makina. Ça të bëjmë, ne do të hajmë. Ti del sepse nuk e dhe do të fitosh në një gjë që të blesh në një gjë për të ngrënë, apo jo? Po. Edhe babin spital e kam. Dalin e prindrit e tu për të lëkur? Ja. Vetëm ti del? Ti me motrën? Edhe mami. Dele dhe kam atë ke mami. Po mirë, qëfar do më thosh një gjë? Qëfar do doje ti të ishe ndryshe një jetën të ndë? Ti kisha shkollë. Po ne jena në barake. Ndërkohë që ata nuk mungojnë asnjëherë në rrugë, në ato që ndonjëherë e quajnë si vendin e punës, e në tjetër dëgjojmë jo pak herë të flitet për masat që janë marrë për të mos e lejuar këtë fenomen. Ja se si shprehet menaxherja e linjës për fëmijë alo 116, Belioza Çoku, lidhur me projektet konkrete të këtij institucioni. Është si një nga problemet si gropat e mëdha të kësaj shoqërie, e cila sa më shumë kohë kalon, aq më shumë kohë se do shkaktoj. Unë duhet të them që ne nuk kemi hequr dorë asnjëherë nga çdo lloj iniciative apo fushate, qoftë kjo në nivel global, ku ne i bashkangjitemi fushatave globale që kanë në fokus fëmijët që punojnë ose fëmijët që shfrytëzohen për të punuar ose shfrytëzohen ekonomikisht, qoftë kjo në kuadër lokal ku ne vetë si organizatë her pas here ngrem zërin, ndërgjegjësojmë, përpiqemi që të jemi shumë aktiv në ndryshimin e legjislacionit, në ngritjen e mekanizmave, duke advokuar fort gjatë gjithkohës që është një nga çështjet më të rëndësishme që
prek drejt për drejt jetën dhe mirëqenien dhe zhvillimin e fëmijëve. Kështu që në këtë kuptim ne nuk kemi hequr dorë asnjëherë. Domethënë çdo hap që i dhet për ndryshimin dhe përmirësimin e situatës, neve jemi gjithmonë pro në gjitha rastet. Kemi bërë një studim dikur që ju besoj duhet jeni në dieni, është i vetmi studim aktualisht që tregon pak a shumë përshkrimin e fenomenit situatës. Është pamjaftueshëm në kuptimin që duhet kryer akoma dhe më tepër studime, por për arsyet që deri më tani janë të njohura ndoshta edhe nga media që këta fëmijë të gjithë janë të regjistruar, janë të gjithë figurojnë, domethënë janë disa hapa ku ne jemi pjesë integrale duke ndihmuar këta fëmijë që të regjistrohen, që të futet me familjet e tyre në marrëdhënien me shtetin, që të marrin akses në shërbime sociale, në shërbime shëndetësore, në shërbime të edukimit. Në gjithë këtë lloj procesi ne jemi nuk kemi ndarë asnjë çast, por kjo ka situatë këtyre fëmijëve, kjo mungesë figurash, numrash, pamjesh të këtyre fëmijëve në një farë mënyrë ka ulur mundësin edhe për të realizuar si duhet shërbimet ndaj. Këta fëmijë tregojnë se i njohin më së miri rrugët e Tiranës, edhe jo vetëm, ndërsa pjesa më e madhe e tyre shkollën nuk e kanë parë ndonjëherë. Në Ministrinë e Punëve dhe Çështjeve Sociale, kryetarja e Agjencisë Shtetërore për të Drejtat e Fëmijëve, Miranda Pashaj, e pyetur specifikisht për projektet për këtë kategori fëmijësh, na flet për projektet mbi fëmijët në përgjithësi. Mbrojtja e drejtave të fëmijëve është një ndër prioritetet e qeverisë shqiptare, kjo është prehur shumë qartë edhe në programin e qeverisë shqiptare për fitin 2009-2013, ku shprehet angazhimi për reformën institucionale ligjore për sa i përket krijimit të një mjedisi të sigurt dhe gjithëpërfshirës për realizimin e të drejtave të fëmijëve. Kjo reformë ka kulmuar pikërisht me miratimin e ligjit për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve në nëntor të vitit 2010 dhe krijimin e strukturave në nivel qendror dhe në nivel vendor për të cilët bëjnë të mundur respektimin e të drejtave të fëmijëve. Në nivel qendror është krijuar Këshilli Kombëtar për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, i cili është një këshill ad hoc me përfaqësimin e ministrave të linjës, pra janë 9 ministrat e kabinetit. Lider kryesohet nga ministri i punës, çështjeve sociale dhe shanset të barabarta, i cili është ministri që bashkëndon punën për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, me përfaqësues të shoqërisë civile, të avokatit të popullit dhe një përfaqësues nga shoqata e bashkive. Është krijuar Agjencia Shtetërore për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve që në maj të vitit 2010, që është një institucion në varësi të Ministrisë së Punës, Çështjeve Sociale dhe Shanset të Barabarta, dhe në misionin e saj është pikërisht monitorimi i zbatimit të ligjit dhe monitorimi i realizimit të drejtave të fëmijëve në përgjithësi dhe monitorimi pikërisht i zbatimit të planit të veprimit 2012-2015. I cili është miratuar tani së fundmi në mbledhjen e qeverisë së datës 13 mars të vitit 2012 me vendim të Këshillit të Ministrave. Ky plan veprimi ka dy drejtime kryesore dhe është i bazuar dhe është detyrim i qeverisë shqiptare për përmbushjen e rekomandimeve të BE-s në rekomandimin 11 dhe fokuson në dy drejtime kryesore, pikërisht në forcimin e strukturave institucionale të cilët bëjnë të mundur realizimin e të drejtave të fëmijëve dhe drejtimi i dytë që është shumë i rëndësishëm është harmonizimi i politikave të mirë koordinuara të përfshirjes dhe të mbrojtjes sociale. Që do thotë është e drejta për mbrojtje dhe përfshirje sociale, është e drejta për mbrojtje të fëmijëve nga dhuna, abuzimi dhe shfrytëzimi ekonomik, e drejta e fëmijëve për zhvillim dhe arsim, e drejta për kujdes shëndetësor dhe e drejta për mbrojtje ligjore. Duke insistuar nga ana jon për ndonjë nismë konkrete për këta fëmijë, Zonja Pashaj në tregon lidhur me politikat e nevojshme për të mos i diskriminuar ata. A ka diçka konkret, një projekt konkret për këta fëmijë për të mos i lejuar të ushtrojnë këtë veprim të rinë në rrugë? Atëherë në këto plan veprimi që përmendëm, pra, sidomos në pjesën specifike që është e drejta për të mbrojtur fëmijët nga dhuna, abuzimi dhe shfrytëzimi ekonomik, ka masa përkatëse pikërisht për të zvogëluar këtë fenomenin e fëmijëve të rrugës dhe të shfrytëzimit ekonomik të fëmijëve. Që do të thotë nëpërmjet ngritjes së strukturave pikërisht në nivel lokal në pushtetin vendor dhe pikërisht një nga drejtimet kryesore të këtij plani veprimi është rritja e rolit të përgjegjësive të pushtetit vendor për të hartuar politika rajonale në lidhje me realizimin dhe mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve. Dhe në ligj, por dhe në këtë plan veprimi, është përmendur me forcë ngritja e njësive për mbrojtjen e fëmijëve, pranë bashkisë apo komunës, që është një strukturë brenda strukturës administrative të bashkisë dhe komunës respektive, e cila është një njësi që bën identifikimin dhe vlerësimin e fëmijëve
rastin konkret aktual që ju po thoni për fëmijët e rrugës, dhe pas këtij vlerësimi dhe identifikimi nëpërmjet një mekanizmi tutor, pra në nivel lokal, janë aktor bashkëpunim me aktor lokal, bëjnë të mundur që të trajtojnë të fëmijët dhe ta ndjekin hap pas hapi. Shfrytëzimi i fëmijëve në rrugë dhe për të kryer punë të rëndomta, mbetet një problem shqetësues për shoqërinë tonë. Edhe pse thuhet se janë marrë masa nga institucionet kompetente, gjithë në lind pyetja pse lejohen akoma të ushtrojnë këto veprimtari që bie në kundërshtim me të drejtat e tyre. Zonja Çoku shprehet se ka një paqartësi lidhur me këtë çështje, edhe se është e nevojshme të veprohet me hapa të njëpasnjëshëm. Çfarë ndryshimesh do të sugjeroni ju që duhen bërë në legjislacion për të mbështetur më shumë këtë pjesë këtë kategori të fëmijëve, edhe pse aktualisht le të themi kemi një rritje të numrit të këtyre fëmijëve që qarkullojnë në rrugë? Megjithse ligji parashikon ose ka vendosur që ato duhet të rri që nuk duhet lejohen apo jo në rrugë. Ka një paqartësi që neve jemi përsëri duke e konsultuar me gjithë grupin e punës nga Ministritë e Linjës, Ministritë Përgjegjëse, organizatat jo fitimprurëse që punojnë në drejtim të këtyre rasteve dhe në mbështetje të këtyre fëmijëve, ku duhet patjetër që edhe në momentet që policia ndërhyn, në rast se raportohet nga linja e këshillimit për fëmijë se ç'është rasti jon, apo në rast se raportohet nga një organizat tjetër dhe referohet një rast i një fëmije në situatë rrugë dhe në situatë shfrytëzimi, policia nuk mund ta mbajë fëmijën aty. Dhe përveç kësaj, në rastet kur do merret kujdestaria e fëmijës ose do punohet për të larguar fëmijën nga ambienti i dhunës dhe i shfrytëzimit ku ai kish trajtohet zakonisht nga afërmit e tij, duhet ta theksoj atë. Zgjasin shumë procedurat në gjykatë për vendosjen e kujdestarisë dhe kjo zgjatje procedurash bën që siguria e fëmijës të jetë mos them fare, më thënë e qartë edhe mundur për të ofruar minimale, kështu që gjithmonë merren hapa pak më të ngadalt vetëm për të mos ekspozuar fëmijën ndaj një risku më të rëndë se sa ai që po kalon, sepse ata të afërm që shfrytëzojnë këta fëmijë janë personat më të sigurt dhe më të njohur për ta. Kjo bën që këta fëmijë, pavarësisht se ligjin e nxit viktimën që të raportojë dhunën këtë trajtimin që mund të ketë dhe mund të psojë nga dikush, kjo bën që këta fëmijë në asnjë rast mos të raportojnë prindit e tyre që po e shfrytëzojnë. Aq më tepër që janë dhe fëmijë dhe nuk e kuptojnë kontekstin real të fjalës. Ata kuptojnë që kanë nevojë për t'u argëtuar, kuptojnë që kanë nevojë të edukohen, kanë nevojë që të luajnë me bashkëmoshatarët e tyre, por nga ana tjetër besojnë se kjo është më e mira për familjen e tyre. Është vetë familja baza tek e cila fëmia merr edukimin e parë, dhe prindërit janë shembulli kryesor për fëmijët e tyre, të paktën deri në një moshë delikate. Por në një situatë kur edhe vetë prindërit kërkojnë lëmosh në rrugë, sa mund të jenë në gjendje të edukojnë fëmijët e tyre? Sa kohë keni që dilni te kjo rruga? 5-6 vjet kemi. Kemi shumë 5-6 vjet, te ku do shkojmë? Vetëm këtu dilni apo shkoni edhe në vend? Jo, vetëm këtu ke fanarin lutim. Ju japin ndonjë lekë njerëzve që kalojnë me makina, që ne ja, ju shikojmë? Ja, japin, ças japin. Sa lekë ju japin për shembull? Sa merr? Na 200 lekë, na 100 lekë, në ditë morën 3-4000 lekë. Eto 3-4 lekë, që do bëjmë? Ju dilni bashkë me dy fëmijë tuaj, apo jo? Po, me dy fëmijë. Me vajzën? Edhe me këte gocën tjetër. Dy vajza, apo jo? Po. Sa vjetë që janë fëmijë? Një o 5 vjetë, një o 2 vjetë. Milon vetëm i vej flagën shpisë. Apo sa në barake. Ne dim që sa shmijë, po këm dita s'kemi, ku do i qëjmë? Mi qunë shkollë s'kemi as lek, as gjo. Janë të vegjil mi qunë ka për du në lek. Asë njerë nuk e keni menduar të mëndë që fëmijë tuaj të shkojnë në shkollë, të bëjnë një klasë? E mendojmë në të shkojnë në shkollë, po s'kemi, ku da qoj? Si ju kanë timuar asë njerë për shumë që t'ju japin libra, së të mështesë? Janë të vegjil, kur dhe na japin libra, ne, për këto, to janë të vegjil. Keni fëmijë të tjerë? E kam e lë dy quna. Më të rritur? Një e kam një më djeç, një të djeç. Edhe ata lypin? Ja, ato s'lypin ikin ke shoqatën, ikin në shkollë. I qoj ato dy, se ato dy jam më të mojë si këto, e në atë e qoj. Ato dy shkojnë vetëm. Nuk me ndonë se është e rezikshme këtu, a shme tepë në një rrugë ku kalon shumë makina? E rezikshme është, po në dy të rënë e keqë atë dalim këtu, se s'kemi punë, jemi njërës pa punë. Po pëse nuk e kërkuar për punë? Po s'na merë njërine, nuk e shkollë, thot që të marë punë. Punë për shumull që mund t'jenë më të thjeshta, që s'duan shkollë. Ke përvor të punosh në njerë? Jo, s'na kanë ma. Nuk ju pranoj? Jo, nuk na pranoj. Nas një loj punë? Ose përshamë një punë, përshamë të fshi rrugët si të fshinë tjeri. Nuk na marin. Ma, nuk na marin edhe.
E detyrohemi ka keqja dalim këtu, lypim. Keni fëmijë të tjerë, sa fëmijë? Kam 5. Ka shkëshorti juaj? Ai del në progazan. Shëm lëth kanat. Dhe i kështu bën? Po, s'kam ku të shkoj, ku të shkoj. Po fëmijët juve i keni çuar në shkollë? Jo. Fëmijët e tjerë? Jo, jo. Djalin e madh ma ka fut një shoqat. Vetëm të madhin kam, që është 10 vjeç. Pastaj të tjerit i kam pa shkollë. Po, nuk e keni menduar ndonjëherë domethënë që edhe fëmijët tuaj duhet të shkojnë në shkollë? Si, për të menuar mendojmë për ditë fëmijët e tanë të rrinë si gjithë fëmijët e tjerëve. Se dhe ata mbi gjitha njerëz. Po mirë. Ata ndryshen edhe racën. Se do thush, kjo është racë e bardh, kjo është racë e zezë. Tashi, prit ti dorën ta, të presun dorën ti me një lloj del gjaku. Një lloj del gjaku, ata marrin ndryshim ka racë. Pse thot ti filani të vi në punë, ose pse ai filani të vi në shkollë. Po mbi gjitha dhe në njerëz jemi, shqiptar jemi, nuk kemi as të ardhur as i gjokë. Tu kemi linë, tu do vdesi. Në fakt edhe neve nuk në lëmë për të lypur, jo fëmijës. Ja unë në gjesë ullë aty, erdi policin në ngreti. Unë tash ju nuk kam ku të shkoj. Se fëmijët mund presin që të hajnë bukë. Po mirë, sa lekë fiton në ditë? Po që fitoj 2.000 lekë, 3.000 lekë, se dhe njerëzit nuk japin, se dhe ata nuk kanë për vete. Në realitetin tonë nuk janë të pak të rastet kur këta fëmijë, djem dhe vajza në moshfarit vogël, shfaqin një sjellje agresive për qytetarët, në rastet kur nuk i japin lëmosh. Nuk kemi shkëputur dhe nuk kemi ndarë asnjëherë nga grupi i të gjitha atyre organizatave apo institucioneve që janë interesuar që ta përmirësojnë sa të pak situatën e këtyre fëmijëve. Për këtë arsye është rritur numri vizibël, domethënë numri që figuron në regjistra i këtyre fëmijëve, sepse të gjitha organizatat kanë bashkëpunuar fort me njëra tjetrën që të japin mundësi familjeve dhe të bindin familjarët edhe këto fëmijë që të regjistrohen pranë zyrave të gjendjes civile. Dhe duke u regjistruar ata në këtë mënyrë kemi edhe neve më shumë mundësi për të kontaktuar me drejtoritë arsimore dhe me Ministrinë e Arsimit, e cila ka nisur një iniciativë të më vete të veçantë për të rritur numrin e atyre fëmijëve të cilët duhet në kuadër të praktikës zero të rritet numri atyre fëmijëve të cilët mund të jenë ekspozuar ndaj një shfrytëzimi të kësaj natyre, të mos humbin mundësinë për të edukuar, qoftë kjo edhe kur janë në një moshë që e kanë të vështirë të fillojnë nga e para shkollën, të gjejnë një mundësi edukimi që të ndihmojnë këta fëmijë që të mos ngelen në analfabet edhe të kultivohet një mundësi më tepër integrimi për ata. Nga ana tjetër edhe Save the Children bashkë me organizatën që ku unë punoj, që në përmbrojtjen e drejtave të fëmijëve dhe një grup organizata që punojnë për mbrojtjen e të drejtave të fëmijëve, ka nisur një projekt pilot kryesisht në Tiranë, meqense në Tiranë numri i popullsisë është më i lartë, fëmijë ndoshta dhe familjarët e tyre besojnë gjithmonë që gjejnë më shumë tre, kjo bën të mendosh që edhe numri i tyre është më i madh. Dhe në Tiranë ka nisur një projekt pilot për të parë disa mundësi dërhyrëse dhe parandaluese për të gjitha ata fëmijë të cilët për shkak të natyrës se si trajtohen, keq trajtimit që ata pasojnë, shfrytëzimit sistematik që ata pasojnë mbi supe, bën shpesh të sillen po ashtu dhe me ata që kanë përreth ose me ata që kanë përballë ose ndonjëherë të përbëjnë risk për qytetarët që kalojnë apo bashkëmoshatarët e tyre që kalojnë pranë tyre. Ka një gjë që ligji sipas legjislacionit ton nuk i ngarkon me përgjegjësi ligjore fëmijët nën 14 vjeç. 14 vjeç e sipër ata kanë përgjegjësi ligjore. Problemi është që këta fëmijë që shfrytëzohen në rrugët e Tiranës janë gjithmonë poshtë kësaj moshe, varojnë nga 0 muaj deri në intensivisht deri në 11-12 vjeç sepse marrin disa shprehi të tjera edhe komunikimi dhe jetese dhe ndërveprimi dhe mbijetese. Dhe për këtë arsye ky projekt synon që të lokalizojë situatën e rrezikut, e riskut për këta fëmijë përpara se ata të ndeshen me përgjegjësinë ligjore që shpesh bën që ata të jenë të listuar në listat e policisë apo institucioneve që trajtojnë konfliktet me ligjin. Një pjesë e këtyre fëmijëve nuk figuron si të regjistruar. Ne u interesuam lidhur me statistika për numrin e këtyre fëmijëve, por në asnjë institucion nuk gjetëm të dhëna konkrete, vetëm studime që nuk kanë akoma rezultate që e pasqyrojnë këtë situatë.
Aktualisht është bërë një studim, është një studim i Instatit në bashkëpunim me organizatën ILOS, që është organizata ndërkombëtare për punën, dhe pritet që të dhënat e këtij studimi të publikohen sa më shpejt, të lançohen pasi studimi ka përfunduar dhe rezultatet kanë përfunduar, për të parë mënyrën e shtrirjes së këtij fenomeni, në shtrirjen sa i përket shtrirjes gjeografike, por edhe kategorive të moshës së fëmijës. Asnjë studim nuk rezulton deri më sot që të ketë një shifër për arsye të kësaj specifike që unë përmenda më sipër. Jo të gjithë ata janë regjistruar dhe kanë dhe një karakteristikë. Shumica e familjeve që janë vijnë nga komuniteti rom që kryejnë këtë lloj aktiviteti dhe kanë një karakteristikë që lëvizin ende, më thon, nga një qytet në një qytet tjetër në periudhën e verës, për shembull, dhe në periudhën e sezonit turistik. Ju shikoni që po ata fëmijë që mund t'i keni hasur në qytetin, në rrugët e qytetit Tiranës, kur bushati sa qyteti i Tiranës, ju shikoni në Durrës ose në qytete të tjera turistike. Ashtu si një pjesë e këtyre fëmijëve her pas here juve mund të shikoni edhe për tek ufirit të Kosovës, duke shkuar në qytetet më të afërta si Prizreni apo qytetet përreth, për të shkuar për të ushtruar aktivitetin e lupjes dhe për të kthyer prapë. Qytetarët që shprehën opinionet e tyre lidhur me këtë fenomen e shikojnë si tepër problematik, dhe sipas tyre fëmijët nuk duhet të mësohen me lëmosh, por duhet të merren nën kontroll nga prindrit edhe nga vetë shteti. Çfarë duhet të bëjnë prindrit e tyre? Duhet të polojnë atje dhe t'i mbajnë, jo mos i bëjnë fare. Kur nuk kanë mundësi prindrit, duhet jepet asnjë mundësi punën. Po herë që verria. Duhet të mendoj. Keni rastisur raste rrugës, besoj, me fëmijë të tjerë. Plot, plot. I ndihmoni? Po ja, për ndaj lek kur kemi. Mendoni se qytetarët, le të themi, sensibilizohen, ndihmojnë sa do pak këta fëmijë që lupin apo jo? Sa do të ndihmoj ai qytetari përgjegjës është ose qeveria ose ja ti ema. Do t'i mbledhë policia, nuk do t'i lejë rrugës. Po prindit e tyre? Po pa tjetër, prindit është normal që prindit, por edhe policia do t'bëjë punën saj. Ju si qytetarë, ndihmoni kur shikoni raste të tilla? E mira është që mos t'i japim lekë, sepse ata do mendojnë që kështu që nga më mirë dhe do dalin çdo ditë. Shumë gabim. Dhe nga shteti shumë gabim. Po çfarë duhet bërë për ta ndaluar? Shteti, marr rregulla shteti. Ju çfarë shteti ka ndonjë? Nuk ka pshill ti, apo shteti ka ndonjë të gjithë. Si nga prindi dhe shteti. Mendoni se duhet t'i ndihmojmë, t'i japim lekë këtyre fëmijëve apo kjo le të themi i bën ata që të dalin dhe më shumë? Unë mendoj se duhet të ndikë të veprojë shteti më shumë, po do mund që ata të mos përfundojnë atë gjendje. Pasaj kur mundemi, pse të mos i ndihmojmë? Nuk duhet të lejohen, por problemi është që duhet të ndihmuar ata që kanë fëmijë, që kanë këta fëmijë dhe nuk i shkojnë dot. Është punë ngatruar kjo. Do të ishte punë ngatruar. Duhet të futur në punë ata prindër që i lëshojnë fëmijët lypin. Mendoni se këtyre prindërve nuk u ofrohet një mundësi pune, prandaj janë detyruar të nxjerrin dhe fëmijët? Jo, është një nga shkaqet themelore që ata i lënë të lypin fëmijët, sepse nuk kanë punë, nuk kanë pare. Se po të kishin punë, pare nuk i qonin të lypin. Fëmijët është gjuna, është krim t'i lesh të lypin. Ata duhet të mësojnë, ata janë gjevajirë, ata janë gjevajirë tanë. Ata kur të rriten, ata ndërtojnë Shqipërinë ashtu siç duhet. Ndaj këtyre fëmijëve ka një shkelje të madhe të drejtave të tyre. Por në të shumtën e rasteve ata vetë nuk e kuptojnë se sa e rëndë është situata, edhe për këtë arsye nuk raportojnë. Së fundmi ne jemi duke ndjekur dhe një rast me qendrën Arsis, cila merret, ka një rol shumë aktiv në mbështetje të këtyre fëmijëve. Rasti bëhet fjalë për një djalë që me sa duket është referuar shpesh jo vetëm nga linja e telefonit për fëmijë, por është rast i njohur edhe për policinë e Tiranës, e cila sapo sjell personat punojësit që e turnit apo punojësit përgjegjës për ta lokalizuar problemin e këtij fëmije që mund të jetë rreth 11 vjeç. Fëmija nuk raporton kurrë se cili është personi që e nxjerr në rrugë, që e kish trajton, që e detyron dhe e shfrytëzon që të lyp. Kështu që sa më shumë kohë kalon, aq më rrezikush për fëmijën. Dhe neve po punojmë intensivisht bashkë me linjën e këshillimit për fëmijët, edhe qendrën Arsis, edhe policinë e Tiranës, të mbledhim mjaftueshëm të dhëna, të ndjekim rastin në gjykatë me një precedencë të veçantë që të mos kalojë shumë kohë, pavarësisht se ligji dhe vendimet e gjykatës apo angazhimi i gjykatës jo gjithmonë të ndihmon në këtë drejtim. Kjo zgjatje e procedurave e rëndon situatën dhe të përpiqemi që të gjejmë një vend ku fëmia mund të rri larg personit i cili e shfrytëzon dhe e kish trajton atë,
dhe largë mundësis për të kesh trajtuar dhe për të abuzuar. Kujdesi për fëmijët dhe të drejtat e tyre mbetet një çështje themelore për vetë shtetin dhe në Ministrinë e Punës na tregojnë për planin e miratuar së fundmi, i cili pritet të funksionojë shumë shpejt. Është duke u plotësuar i gjithë kuadri ligjor pasi është miratuar ligji, por janë në proces pesë akte të tjera nënligjore të cilët mbështesin ligjin dhe do të bëjnë të mundur që i gjithë mekanizmi sistemi të mbrojtjes së fëmijëve të funksionojë me efikasitet pikërisht që ne mos të shikojmë më këta fëmijë në rrugë. Problemi tjetër është dhe ngritja e strukturave që përmenda në nivelin lokal, të cilët në bashkëpunim me nivelin qendror do të bëjnë pikërisht të mundur këto. Pra, do të funksionojnë të gjitha halkat sepse sistemi është zinxhir në mënyrë që ne mos shikojmë këta fëmijë në rrugë. Ndërsa për sa i përket planit të veprimit, ky është një plan i miratuar tani, pra në 13 mars të vitit 2012, në muajin prill do të bëhet lançimi i këtij plani në një aktivitet të madh, një konferencë, që do thotë që pas kësaj më njëherë do të fillojnë fushatat sensibilizuese në qarqe, në nivel lokal, pranë bashkive dhe komunave dhe institucionet përgjegjëse në nivel qendror për të monitoruar hap pas hapi pikërisht zbatimin e këtij plani dhe agjencia në këtë rast është përgjegjëse e cila përgatit dhe raportet e progresit për mënyrën se si është zbatuar ky plan. Pavarësisht masave që mund të merren për të mbrojtur të drejtat e fëmijëve, asnjëherë nuk do të ishte e mjaftueshme puna e institucioneve, nëse vetë prindërit nuk do të ndërgjegjësohen për rëndësinë e këtij problemi. Neve kemi trajtuar gjithmonë kur rastet janë referuar tek ne ose tek gjitha organizatat që kanë krijuar, kanë sjellë ekspertët e tyre dhe ngrihet një ekip multidisiplinar që trajton sipas rëndësisë dhe emergjencës rastin. Gjitha rastet ne kemi synuar që më e mira e fëmijës, interesi më i lartë i fëmijës është të jetë pranë familjes. Unë duhet them dhe sigurisht që është këndvështrimi imi personal, por që më duket shumë e vështirë të besoj një familje që shfrytëzon fëmijën pa asnjë pikë mëshire, ose jo fëmijët, një numër të madh fëmijësh, domethënë lindin fëmijë në formë biznesi për të shfrytëzuar. Them se është shumë e vështirë për të punuar me ata prindër që janë aq të rritur dhe me mendja që kanë dështuar në kuptimin e edukimit, kulturës, një rritjes, për të dhënë mesazhin e duhur tek ata fëmijë. Jam kundër institucioneve gjithmonë, jam gjithmonë për familjet mbështetëse, por që ndoshta në Shqipëri është ende herët për një mundësi të tillë. Atyre prindërve që ka dhe një pjesë prindërsh që janë të ndërgjegjësuar dhe që përpiqen që ta minimizojnë numrin e atyre fëmijëve që do dalin në rrugë dhe përveç kësaj dalin bashkë me ta dhe përpiqen të mos e shfrytëzojnë, të mos abuzojnë. Atyre prindërve do t'ju thoja që gjeni më shumë mundësi për veten pa shfrytëzuar fëmijët dhe pa i kishë drejtuar ata, sepse është dëm që do i kthehet mbrapsht familjes edhe shoqërisë. Shoqëria jonë mbetet një tablo i gjerë me shumë problematika sociale, me shumë sfida që kërkojnë zgjidhje dhe bashkëpunim nga të gjitha palët. Fëmijët duhet të rriten dhe të edukohen më së miri, në mënyrë që nesër të mund të ndërtojnë të ardhmen e tyre, e që një pjesë e tyre të mos etiketohen më si fëmijët e rrugës, të mos mbesin pengi lëmoshës të tjerëve, pasi ajo nuk është as pak zgjidhje për të nesërmen.